I agresiv dhe ofendues e dashur e Blerës reagon ashpër ndaj personi që i menaxhon Instagramin e ti. Natën e mbrëmshme publikua një video në të cilin vesa jepte mesazh të gjithë banorve, mirë po një person i cili menaxhon Instagramin e Blerës ka shpërthyer keq ndaj vesës në Instagramin e ti. Këtë reagim gruaja misterioze e Blerës e ka kundështuar duke kërkuar të tregoj respekt dhe të jetë me kujdeshëm në postime që bën të kësa shkruan. Përshëndetje të gjithë me këtë postim, nga një mik që paguhet për të menaxhuar llogarinë e blerimit në Instagram gjatë kohës që blerimi është në formatin aktual, më duhet ta komentoj shkurtimisht. Nuk e kuptoj postimin, çfarë desha të thuash. Vesa Vllasaliu dhe blerimi kanë një marrëdhënie të mirë dhe nuk e nevojt të kërcesh aty ku nuk është e nevojshme. Vesa bën të shaka asgjë më shumë, gjithçka është e relaksuar, je mjaft agresiv dhe ofendues në postimin tënd. Të dy do të bëhen miqë të mirë sa po blerimi të kthehet nga Big Brother VIP Kosova, jam e sigurt për këtë. Vesa është absolutisht një person i gabuar që po sulmon, se cili prej nesh dëshiron më të mirën për blerimin. Unë si partnerja ti e të kërkoj të tregosh më shumë respekt i nderuar dhe të jesh më i kujdesshëm në postimet që bën. Respekte, shkruajtja jote teksa ka postuar edhe Instastoryn ku shkruaj për Vesën, shikoj jetën tënde dhe fat në dashurit e ardhshëm. E sytë e veshtë e Blerë janë që dy dekada. Vesa, Blerë nuk ka nevoj për këshilla, as mesaje nga as kush, as më pak nga ish banorët. Blerë ka një familje tane jashtë, ka një vajzë, e vajzë e ti është arsye pjesëmarrjes e ti në këtë garë. Shkruan të personi që i menaxhon Instagramin Blerës, teksa edhe shumë komentues janë çuditur nga ky fakt, aq më tepër që Blero, edhe pse në stresin e Big Brotherit është një njeri shumë i qetë, por duket se kundërta është për personin që i menaxhon rrjetet sociale.